Po, e ndriti ka lut ko performancë shkëlqyeshme djalë. E ndriti, po ndriti që 3 vjet është një performancë aty kot, po shkëlqyeshme. E ndriti nga ky vetë s'është më tjetër mësim. I ka Bujori 4 oferta pe top ligave. Ato speciale liga, Zvicër, Kroaci, domethënë. Edhe a do të thotë që është sinonimi i fundit i planës të Prishtina? Nëse vazhdon karrierën në Kosovë, kohë nai te Prishtina. Nëse transferohet në liga më të mëdha evropiane, atë do të thotë. Do të thotë që plana transferohet jashtë vendit këtë vit. A ja, mos e thuaj. Ato s'e thashun ashtu. Po, po, shumë e thashun, s'e thotë ti. Ne, okay. Nëse kam si regjia të shohim pak momente nga festa ku shtabi teknik dhe futbollistët e kombëtarës së Kosovës kishin zgjedhur të shkojnë për të festuar synetin e djalit të futbolistit Vedat Muriç, nëse mund ta kemi me zë dhe pastaj do ta komentojmë së bashku me Farukun dhe pjesën tjetër të panelistëve. Se Farukun bashkë pianist do të ta kemi. A mund të me zë regjia ta kemi? Okej. Okay. Vetëm pak derisa të rregullojnë edhe zërin e regjia. Janë duke kënduar, kjo është në një, me sa e di, në një